Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, jeni me edicionin informativ të orës 22 në RTK. Dritan Abazovic u zgjodh me shumic votash kryeministër i Malit të Zi. Abazovic, derisa bëri betimin, theksoi se qeveria e re do të bazohet në dy shtylla kryesore, sundimin e ligjit dhe zhvillimin ekonomik, të cilat kanë 5 linja prioritare të veprimit, duke nisur me luftën kundër korrupsionit. Qeveria e re e Malit të Zi do të ketë 18 ministri, 4 nën kryetar të cilët janë edhe ministra të linjës dhe 2 ministra pa portofol. Uvažene građanke i građani, poštovane koleginice poslanice i kolege poslanici, počinjemo rad. Otvaram prvu sjednicu prvog redovnog prolićnog zasjedanja u 2022. godini Skupštine Crne Gore 27. saziva. Za pauzu, već da pređem, nastavimo sa radom. Za dnevni red uvrsti predlog zakona da se za dnevni red uvrste predlog zakona o dopuni zakona o akcizama, predlog zakona o privremenim mjerama za Të ndëruar shikues, këtë kronik të përmbledhur do të mund të ndiqni në edicionin e lajmeve të fundit në orën 23. Vazhdojmë tutje me lajme të tjera. Me njëherë pas zgjedhjes së Dritan Abazovic si kryeministër në Mal të Zi, liderët politik në Kosovë e kanë uruar atë. Lumir Abdigjiku, kryetari i LDK-s, e ka uruar që vizioni Dritan Abazovicit dhe si që ka thënë ai, i yni i përbashkët të sjell progres të përbashkët rajonal e avancim të interesave të dy shteteve në familjen euroatlantike. Kryetari i PDK-s Mimri Krasniqi ka thënë se ky është edhe një moment historik mbashkëshqiptar, të cilët sot me shumicë e më shumë se kurdoherë po dëshmojnë që janë partner më të besueshëm dhe kryesor të SBA-ve të BE-s në rrugtimin drejt integrimit evropian dhe euroatlantik. Edhe kryetari AKR-s e ka uruar Abazovicin. E uroj nga zemra kryeministrin e sa po votuar të Malit të Zi Dritan Abazovic. Është një ngjarje historike për çdo shqiptar, në veçanti atyre të shtetit ton fqinj. Zgjedhjen e Abazovicit e ka uruar edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. I lumtur që Dritan Abazovic është nga sot kryeministri i Malit të Zi. Kush do ta kishte besuar, dot deri dje se Ballkani me 6 shtete do të kishte 3 kryeministra shqiptar. E kryetari Bashkimit Demokratik Ali Ahmeti ka thënë se lajmi i bukur na vjen sot nga Mali i Zi, ku Dritan Abazovic është zgjedhur zyrtarisht kryeministër i vendit mik. Për gëzime të sinqerta dhe shumë suksese Dritanit bashk me cilin na pret shumë pun në agendën e përbashkët të zhvillimit dhe integrimit të rajonit. Të ndëruar shikues, ju ftoj ta ndiqni kronikën e paralajmëruar. Deputetët e parlamentit Malazez në Cetinje kanë votuar kryesin momental të detyrës e kryeministrit Dritan Abazovic si kreun e ri të qeverisë së Malit të Zi. Sipas raporteve, Abazovic ka marrë fotat e 45 deputetëve prezent në seancë. Përderi sot, kundër emërimit të tij si kryeministër kanë votuar vetëm 3 deputet, të gjithë anëtarë të Partisë Socialdemokrate. Gjatë paraqitjes së mëhershme të planit të tij për qeverinë e re, Abazovic ka thënë se qeveria malazeze do të qëndron mbi dy shtylla kryesore, sundimin e ligjit dhe zhvillimin ekonomik, ndërsa prioritet qeveritar do të jenë reformat në këto dy sfera. Në ekspozen e ti, a i tha edhe se qeveria ardhshme do t'i ketë 18 ministri, 2 ministra pa portfol dhe 4 nën kryetar. Për deri sa, si pas njoftimeve mediale, qeveria do të përbëhet nga Levizia Qytetore URA, Partia Populore Socialiste, Partia Socialdemokrate dhe Partitë Kombëtare të Shqiptarëve, Boshnjakëve dhe Kroatëve. Njëkohësisht është njoftuar se së paku dy ministra do të jenë shqiptar. Abazovic i ka besuar Ministrinë e Administratës Publike Marash Dukajt. Përderisa Ministria e Drejtave të Njeriut dhe Pakicave do të udhëhiqet nga Fatmir Xheka, i cili më parë ka qenë kreu i Komunës së Ulqinit. Para votimit për kryeministër, Daniela Gjurovic nga Partia Popullore Socialiste
është zgjedhur si kreu i ri i parlamentit malazez. Me këtë, Gjurovic u bë gruaja e dytë në historinë e vendit, e cila mban këtë post. Ndërkohë edhe në Luginë pa zhvillime, Shaib Kamberi ka fituar edhe një mandat si deputet në Kuvendin e Serbisë. Kjo erdhi pas rivotimit që u zhvillua sot në një vend votim në Tërnoc të Bujanocit. Kamberi, me njëherë pas numrimit të votave, ka folur për RTK-n. Ndjekim një deklaratë të tij. Sot u mbajtën zgjedhjet këtu në fshatin Tërnoc, një vend votim me vendim të gjykatës. Apo na thoni, keni informacion për rezultatet përfundimtare, cilat janë rezultatet? Faleminderit Alban. Ne sot, siç është i njoftuar opinioni me angazhimin ton të përbashkët partnerëve të koalicionit, arritëm që përmes gjykatës administrative në Beograd ta rikthejmë në votim të sërishëm pra njësinë numër 6. Dhe si pas rezultateve preliminare, ato që i kemi, sidomos në orën 19:30, janë 670 votues që kanë dalë dhe kanë shfrizuar të drejtën e votës në këtë vend votim. A ju sigurojnë këto? Ne rrisim që gjithë këta votues janë për koalicionin tonë, kurse si pas analizave tona, 610 votues do të jenë të mjaftueshëm për të fituar një mandat koalicionit shqiptare. Pra, kjo nënkupton që ju keni siguruar tashmë një ulse në kuvendin e Serbisë? Si pas asaj që presim, po, me gjithatë ne do të presim hapjen e kutive, numrimin e votave dhe rezultatin final që do të jape komisioni zgjedhor pra në vendin ngjarjes. Vetëm 3 deputet kanë marrë pjesë në votimin për formimin e Komisionit për Energjinë dhe 3 vota ishin abstenim në seancën e sejntës të Kuvendit të Kosovës, ndonse në sallë në momentin e votimit ishin të pranishëm 61 deputet. Kryetari i Kuvendit Glauk Konjufca ka thënë se ky është rezultati më i çuditshëm që ka marrë ndonjëherë. Formimi i Komisionit Hetimor Parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria e Kosovës krijoi debat të gjatë në kuvend mes pozitës e opozitës. Ferhat Shala nga PDK, që është iniciuese për krijimin e Komisionit Hetimor, tha se faktet për importin dhe eksportin e energjisë dëshmojnë se kërkesa e PDK-s është e drejtë. Kërkesa jonë për një Komision Hetimor Parlamentar është e drejtë, e ligjshme, e natyrshme, sepse problemet ekonomike e energjetike kanë kapluar pjesën më dërmuese të debatit politik, ekonomik e social të vendit. Po ky sektor në kohë shumë të veçantë ka rënduar shumë edhe gjepin e çdo qytetari. Por u kundërshtua nga majoranca. Nëse e keni interesimin me mocion procedural e përfshim një të përbashkët me gjitha, po them edhe njerë, pretendimet tuaja si opozitë, shto këtu kërkesa tona dhe e votojmë. Zonja Kusari del dhe thot që ne kemi propozuar një komision tjetër dhe ju nuk duhet me kalu sot këtë komision, po duhet me shkrin atë komisionin tjetër. Kjo nuk ka me ndodhë. Jo, nuk ka me ndodhë. 20 deputet në nënshkrues, me iniciativë të deputetit Abelard Tahiri, kanë të drejtë kushtetuese me formu komision dhe ai komision do të formohet. Kur të edukoheni ju ndoshta, por do të edukoheni. Ky kuvend duhet të jep emrat në mënyrë që të formohet dhe s'ka asgjë që mundet me ndalë formimin e këtij komisioni hetimor. Unë nuk po e di çka po kërkoni me fshi. Kërkesave të opozitës u është përgjigjur ministrja e ekonomisë Artane Rizvanolli. Ju si deputet keni të drejtë dhe mund të qartësoni edhe çështjet procedurale dhe çështjet përmbajtësore sa na përket neve qeverisë. Në emër qeverisë Kosovës dhe Ministrisë Ekonomisë, mund të them që nuk kemi asgjë për të fshehur, në fakt mirë presim momentin dhe mirë presim këtë mundësi për të sqaruar shumë gënjeshtra e manipulime të cilat jeni duke i bërë ditëve të fundit. Në fund të debatit të ashpër mes pozitës e opozitës, fjalën e mori kryeparlamentari parlamentari Konjufca, i cili e interpretoi ligjërisht komisionin. Rruga për para mund tjetë vetëm në një mënyrë. Dhe unë gjithmonë jam në favor të interpretimeve zhblokuse për kuvendin e Republikës Kosovës. Kjo është që majoranca të hiqdur prej kësaj që e dikton formulimin e çështjes,
e opozita që ta rishqyrtoj mundësin e propozimit sa i përket lënjës së lirë që ai grup parlamentar i cili dëshiron ta udhëheqë këtë që të mos jetë i përfshirë në nënshkrimet, të cilat zyra ligjore pi interpreton si nënshkrimet propozusit. Në debatin e sotëm, pozita e opozita hodhen akuza ndaj njëra tjetrës për çështjen e energjisë elektrike që nga pas lufta. E gjatë ditës, seanca e kuvendit të Kosovës u zhvillua me debatet të ashpra ndërmjet pozitës e opozitës, por edhe me kabinetin qeveritar. Opozita kërkoi shkarkimin e ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, pas raportimit se ai ishte i përfshirë në një skandal financiar. Gjatë debatit, i cili u përcoll me zhurma nga opozita, u dëgjuan edhe të shara. Me sharje, akuza, kritika e zhurmë është përcjell seanca e sot me kuvendit, e cila nisi me diskutim për ambasadorin e Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, për cilin mediat slovene raportuan se është përfshirë në një skandal. Pas kërkesave të opozitës për shkarkimin e Berishajt, Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se ambasadori tani më pohetohet për pasurinë e tij. Zoti Martin Berishaj do të jetë në secilën apo do t'i përgjigjet secilës kërkesë që institucionet e Republikës së Kosovës apo në Sloveni apo në Kroaci do t'ja bëjnë. Duke e kritikuar se po luan rolin e avokatit të Berishajt, opozita ndërpreu fjalimin ministres në foltore që u pasua me debat të ashpër. Hajde, hajde, ma shumë. Apo nolni apo nisi edhe unë. Zoti Tahiri, a mundesh me u qetësu të lutem? Do t'ja jap fjalën pastaj. Qetëso. Ju nuk keni të drejtë me i thonë mbylle ministrës së drejtësisë dhe as kujt tjetër, zoti Tahiri. Gjatë fjalës tuaj ka qenë ndezur mikrofonit, të gjithë pas kanë dëgjuar, edhe unë tash kur e dëgjova edhe njëherë, po dëgjoni duke shoh. Kështu që mendoj që duhet ta tërheshni këtë fjalë, edhe të kërkoni falje. Në asnjë rrethon kjo nuk i është drejtuar asnjë deputeti. Dhe kushdo që mundet me umdijë i ofendum, me qenë se e kam përdor një fjallë tjilë të cilin as nuk po e di, i kërkoj falje. Duke kritikuar qeverin se po qëndron e heshtur për skandalin, ku raportohet se është përfshirë ambasadori Berishaj, opozita kërkoj që ai të raportoj para institucioneve të Kosovës. Është pa besushme dere në qëfar niveli kene shku për me mbrojt një inkriminim të një zyrtarit lartë të Republikës Kosovës, pra në shpërlarën e parave dhe në çështjen e tregtimit të energjisë elektrike. Po më pëlqen modernizimi i zonjës Haxhiu, i cila po thotë ta presin drejtsinë, po harron njëjtën kohë në këtë kuvend vetë ajo dhe shumë tjerë kanë quajtur njerëz kriminal. Pa fakte, familjarët e tyne, fëmijët e tyne, gratë e tyne, dajtë e tyne, tezat e tyne, këti kanë qytë kriminel. Apo e shini ku keni mëri, ministja e drejtësisë kthehet në avokate. Por, zotën, a keni luftu për këto standarde? Në seancë po ashtu u fol edhe për raportin e Freedom House, në të cilin përmendet ish presidenti Hashim Thaçi dhe Ramush Haradinaj, e që nxiti reagimin e PDK-s. Abelard Tahiri nga kjo parti tha se është e turpshme të përmendet një ish president i cili tash e dy vite po përballet me drejtësin për shkak të raportit të Dick Martit. Presidenti Avjosa Osmani në kuadër të vizitës në SBA ka takuar kryetarën e dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara Nancy Pelosi. Presidenti Osmani ka falënderuar kryetarën Pelosi për mbështetjen e saj ndaj Kosovës për dekada me radhë. Ajo theksoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati dhe partneri më strategjik i Kosovës dhe njoftoi kryetarën Pelosi për rreshtimin e qartë të Kosovës me politikat amerikane në veçanti, sa u përket sanksioneve ndaj Rusisë dhe mbështetjes ndaj Ukrainës.
Gjatë takimit, presidentja Osmani dhe kryetari Apelosi diskutuan për forcimin e bashkëpunimit në të gjitha fushat e interesit të përbashkët, si dhe për mundësit për thellim të bashkëpunimit për t'i kapërcyer sfidat e përbashkëta në rajon dhe arenën ndërkombëtare. Osmani po ashtu është takuar edhe me liderin e shumicës parlamentare në Senat, Shkumer, kryetarin e Komisionit për marrëdhënie me jashtë në Senat, Bon, Menendez dhe kryetarin e Komisionit për punë të brendshme dhe çështje qeveritare Gary Peters. Me të tre, presidentja Osmani diskutoi për rritjen e bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara në kohën kur bashkimi i demokracive anë kënd botës në betejën kundër autokracive po bëhet gjithnjë më i rëndësishëm. Po ashtu Osmani thuhet se diskutoi edhe për rëndësinë e antarësimit të Kosovës në NATO, si dhe organizata të tjera ndërkombëtare. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama priti sot në një vizitë zyrtare komisionarin për zgjerim dhe fqinjësinë në Bashkimin Evropian, Oliver Harvelli. Aty u fol edhe për Kosovën, ku thanë se vetëm nëpërmjet dialogut Kosova mund të ecë përpara. Harvelli tha se BE-ja ka përgatitur një pakë të madhe ekonomike, sociale e shoqërore për Kosovën. Ndjekim deklaratat. Puna për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës do të rifilloj dhe që do të ketë ecurie që do të shohim ecurin sepse vetëm nëpërmjet këtij dialogu do të kemi një zgjidhje afatgjate dhe vetëm nëpërmjet këtij procesi që është i promovuar nga BE-ja do të gjendet një zgjidhje afatgjate. Na duhet që të gjithë të jenë në tryezë me një frymë konstruktive dhe që puna të sjellë rezultate. Kosovën e kanë shpëtuar këta këto shtete, shtete që janë shtete të mëdha të Bashkimit Evropian dhe shtete bashkuarët Amerikës, se pa këto, Kosova nuk do ishte dot e pavarur me gjithë respektin e jashtëzakonshëm për ushtrinë shqiptare të Kosovës. Dhe kur përfaqësuesit e këtyre shteteve përsërisin, duhet dialog, duhet dialog, duhet dialog, dhe paqja përfundimtare arrihet me dialog, unë nuk e kuptoj se çfarë kërkojmë ne dhe se si ne mund ta shohim ndryshe këtë punë. Por si Vahelej e Kryeministri Rama nuk mendon Janush Bugajski njohe si çështjeve të Ballkanit perëndimor. Ai thot se vazhdimi i dialogut Kosovë-Sërbi në përpjekje për të arritur marrëveshje është vetëm një tendencë e Sërbisë për të penguar Kosovën në antarësim në institucione ndërkombëtare. Bugajski ka thënë se ky dialog duhet të ndërpritet sepse është një farsë. Amerikani Bugajski ka thënë se sulmet ndaj policëve të Kosovës në veri janë të nxitura nga Beogradi për ta destabilizuar Kosovën. Sulmet ndaj policisë së Kosovës në veri unë vendit i ka komentuar një osi amerikan i rrethanave ndërkombëtare Janush Bugajski, i cili ka thënë se këto sulme janë nxitje të qëllimshme të Serbisë për të provokuar stabilitetin e Kosovës. Janë tri objektive kryesore të sulmeve: të përpiqen të mbajnë Kosovën të paqëndrushme, të demonstrojnë BE-s se kufit e Kosovës mbeten të diskutueshëm dhe të testojnë reagimin e qeverisë në Prishtinë. Në një moment, qeveria Vučićit mund të përpiqet të përshkallëzojë sulmet për të testuar më tej reagimin e BE-s dhe NATO-s. Një reagim i dobët ose ai që kërkon disa kompromise të reja diplomatike do të shihet si një fitore për Beogradin. Qëndrime diametralisht të kundërta të palëve në dialogun Kosovë-Serbi, Bugajski thot se janë dëshmi që ky dialog vetë është i dështuar e që po kthehet në farsë. Sipas tij, dialogu duhet të ndërpritet, pasi po përdoret vetëm si arsye për ta bërë Kosovën të ngathtë që të antarësohet në organizata ndërkombëtare. Duhet të jetë qartë për të gjithë negociatorët se nuk ka kompromis mes pavarësisë dhe mospavarësisë të Kosovës, pasi Serbia nuk do ta pranojë statusin përfundimtar të Kosovës si shtet i pavarur. Dialogu duhet të ndërpritet. Ai thjesht përdoret si një rrethymi nga Beogradi për të ngrirë përparimin e Kosovës në institucionet ndërkombëtare dhe për të gjeneruar konflikte. Për më tepër, Beogradi duhet të sankcionohet për mbështetjen e regjimit gjenocidal në Rusi dhe për kundërshtimin e politikave të BE-s. Takimi i fundit në Bruksel për arritjen e një marrëveshje të re për targat pati dështuar, pasi pala serbe kishte refuzuar marrëveshje të re.
Policia e Kosovës ka arrestuar personin me inicialet FK që dyshohet për abuzim me të mitura. Arrestimit i parapriu një raportim nga një medie në Shqipëri, e cila kishte përgatitur një hulumtim rreth abuzimit me të mitura. Pas këtij publikimi, Prokuroria Themelore në Prizren bashkë me Policinë e Kosovës u vunë në levizje, duke arrestuar personin në fjalë në ndyshimin, ofrim i materialit pornografik personave nën moshën 16 vjeç. Prokuroria Themelore në bashkëpunim me Policinë e Kosovës kanë arrestuar FK, ish mësuesin tashmë të pensionuar, për veprën penale ofrim i materialit pornografik personave nën moshën 16 vjeç. Gjatë ditës së sotme është arrestuar FK nga Prizreni rreth 70 vjeç në ndyshimet për pedofili. Me urdhër të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje për 48 orë. Zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prizrenit, Vesel Gashi, tha se hetimet ndaj tij kanë filluar në momentin kur në medje janë shfaqur video e materiale që ndërlidhen me rastin. Policia rajonale në Prizren, në bashkëpunim me Prokurorinë e Shtetit, ka filluar hetimet e ndjellë me një rast i cili ka qenë në disa media dhe portale dhe një video i cila është e lansune që ka të bëjë me të dyshuarin. Dhe sot i njëti është arrestuar dhe shoqëruar në stacionin policor, është intervistuar. Gashi tha se i dyshuari ishte arrestuar edhe më parë, por për dhunë në familje. I njëti ma heret nuk është trajtuar për veprat e kësaj natyre, mirë po ndaj tina janë nisuar raste për pritje të rënda të qetësisë publike, rast kanosje dhe dhunë familje. Prokuroria Themelore në Prizren gjatë ditës së djeshme vetë se kishte nisur hetimet pas raportimit të një medie në Shqipëri për të dyshuarin me inicialet FK. Të gjithë punëtorët e sektorit publik me 12 maj do të mbajnë grevë një orëshe. Përveç këtij veprimi sindikal, BSPK ka vendosur që një javë më pas, me datë 20 maj, të organizoj protest, pasi ende nuk janë përfilur kërkesat e tyre. Grevë dhe protest pritet të jenë 12 dhe 20 maj. Kjo si pasoj e mos përfilje së kërkesave ndaj sindikatave për 100 euro shtes çdo muaj deri në miratimin e ligjit e pagave dhe kërkesave të tjera, than nga BSPK. Me datën 12 maj kemi vendosur që të filloj me një grevë një orëshe për gjithë të punësuarit i Kosovës, edhe vazhdoj me protestën me datën 20 maj dhe me protestat dhe veprime tjera sindikale. Kryetari i zbashkut Rahman Jasharaj ka njoftuar se pas greves e protestes, nëse nuk përfillen kërkesat e tyre, do të mbahet grev e përgjithshme. Per pas protestes e protestes e mahet e 20 majit, leta din edhe opinioni edhe mediat, pastaj sindikata do shkojnë në grev përgjithshme, duke paralizuar edhe sistemin arsimor, po edhe tërë sektore tjerë. Pra, po i japim hapësirë dialogut, por edhe do të veprojmë, e ky veprim do shihet me 12 maj. Përveç pagesës prej 100 euro për çdo muaj, sindikatat po kërkojnë rritjen e pagave, zbatimin e ligjit për sigurimin shëndetësor dhe ndryshim plotësimin e ligjit për skemat pensionale. Në Isniç të Deçanit është perruar memoriali për kujtimor si shenjë mirënjohjeje, pasi në këtë fshat u strehuan 100.000 banor gjatë periudhës së luftës. 24 vjet më parë, kur lufta në Dugazin kishte arritur kulmin më të lartë të saj, Isniçi u bë strehë mira banorëve të zhvendosur nga shtëpitë e tyre. Rreth 100.000 shqiptarë të moshave të ndryshme në ditët më të vështira, sidomos gjatë muajit gusht dhe shtator 98, Isniçin e patën shtëpitë e dytë, thot Mehmet Bojku, ideatori memorialit për kujtimor, themelët e të cilit u vendosen sot në Isniç. Ku kanë qenë të vendosur afër rreth 100.000 njerëz. Prandaj kjo do të thotë shumë, yushi të kultojnë gjeneratat, edhe tashme, se çka ka ndodhur në vitin 98, ka sot atë ska sepë e popullit shqiptar. Përmendorja për kujtimore në ndërim të 100.000 të strehuarve në Isniç është mbështetur nga Agjencia për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale të Kosovës. Sa i përket Deçanit, kemi një përparësi, sepse
ma mirë se dhe qanë e drenica, besoj si nuk mund me ditë kush vlerën e ngjarjeve në periudha. E shohim se kemi shumë pak gjurmë të gjitha asaj rezistente, të gjitha asaj sakrifice që ka bërë populli shqiptar. E ishniqi e ka mërëtu një Memorial Till, sepse çdo familje ka qenë jo vetëm e Zotit shtëpis, po ka qenë edhe mikut, ka qenë edhe Zotit, e ka qenë e krejt atyre që kanë qenë nevojë. Si pas Komisionit Mbikëqyrës të Punimeve, memoriali përkujtimor në Isniq do të përurohet më 7 shtator të këtij viti. Pas testimit fundjavën e kaluar nga Komuna e Prishtinës, se si mund të funksionoj krijimi i një unaze një kahore, komunarët thonë se kanë marrë rezultate të mira, e që së shpejti pritet të funksionalizohet. Qëllimi, sipas nënkryetarit të Prishtinës, Alban Zogaj, është të krijohet hapësirë më e madhe këmbësorëve, ciklistëve e të tjerëve që spërdorin vetura. Në fundjavën që lam pas, komuna testoi shndërrimin e unazës qendrore të Prishtinës në qarkore një kashe për automjetet. E kjo mënyrë funksionimit ka shumë mundësi të kthehet në qarkullim të përhershëm në kryeqytet. Sipas nënkryetarit Alban Zogaj, dy korsi do të përdoren për automjete, një korsi për autobuset urban dhe një korsi për këmbësorët e mjetet alternative, si që janë bicikletat e trotinetët. Pra do të kemi një ridizajnim të komplet qarkullimit dhe të komunikimit në Prishtinë. Shumë qytetet tjera të botës funksionojnë në format të tila, pra bëjnë qarkullimin një kahor të, sidomos të qarkoreve të brendshme, në mënyrë që t'i japin një lëvizje më të shpejt qarkullimit ose komunikacionit të veturave, po dhe të mjeteve tjera. Zoga i thot se komuna po mendon t'u japë përparësi personave që nuk përdorin vetura, duke liruar hapësirat publike, sepse si pas ti, mbi 70% e qytetarve në Prishtinë nuk përdorin vetura. Shumica e qytetarve të Prishtinës e kanë mirëprit këtë funksionim të ri të komunikacionit, sepse normalisht lirohet hapësira publike dhe një prej kërkesave kyçe të qytetarëve të Prishtinës. Kërkesa e vazhdueshme e tyre është që të lirohen hapësirat publike në Prishtinë për ecje, për të dalë me fëmijë, për të qëndruar më gjatë, pra të krijohen parqe urbane, e kjo neve na jep hapësirë për të krijuar parqe të tilla urbane. Testimi i qarkorës një kashe sipas nënkryetarit Alban Zogaj ka qenë i suksesshëm, sepse nga ky testim janë grumbulluar të dhëna të cilat do të ndikojnë në vendimin final për mënyrën e funksionimit të komunikacionit në Prishtinë. Me shumicë votash, asamblistët e Prishtinës votuan raportin e punës së kryetarit të Prishtinës për Parim Rama. Opozita e kritikoi atë duke quajtur raport të manipuluar. Në mbledhjen e kuvendit komunal të Prishtinës u diskutua dhe u miratua raporti i punës së kryetarit për Parim Rama periudhën deri në 31 mars 2022. Si proces i kësaj periudhe kemi bërë po ashtu përveç takimeve të shumta me organizata të ndryshme internacionale të vendit, me ambasada, kemi bërë edhe një numër të madh të takimeve me qytetarë në përpjesë të ndryshme të kryeqytetit. Jemi në një proces intensiv të planifikimit të projekteve të cilat i kemi pjesë të programit tonë, pra projekteve të mëdha, projekteve të ndryshme si ndërlidhja e arborisë me qendër, e kodrës të trimave me qendër, projektit për Prishtinën e vjetër. Opozita supajtua me këtë raport. Ju lutem, kolegë. Lutem. Se raporti ka tendenca manipulative, ka tendenca të përvetësimit meritave dhe personalizimit punëve të institucioneve tjera. Po në rrofshin e përgjithshëm, përveç dizajnit mrekullueshëm, ky raport në fillet e saj më shumë ngjason me program të fushatës se sa raport punës. Në këtë mbledhje u miratuan shumë pika me rëndësi, si dhënia autorizimit kryetarit të komunës për iniciimin e procedurave për kthimin e ndërmarrjes shoqërore tregjet nga AKP në ndërmarrje publike lokale. Propozim vendimin për caktimin e lokacionit për ndërtimin e teatrit të operës dhe baletit. Propozim vendimi për dhënien e pronës së palujtshme të komunës në shfrytëzim për Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Mbjelljet pranverore në këto ditë janë në vrullin më të madh në Kosovë.
Fermerët kosovar po shfrytëzojnë çdo periudhë të volitshme kohore për t'i bërë para përgatitjet e nevojshme. Por ata po përballen me vështërsi si pasojë ngritjes së çmimeve të produkteve bujqësore. Mehdi Bresila, inxhinier i bujqësisë, ka një sipërfaqe të tokës rreth 30 hektarë në Llogaxhi të Lipjanit. Ai kryesisht kultivon pemë, perimet, por edhe drithërat. Bresila tregon se tani janë duke punuar kryesisht me drejzat në fushë të hapur. Jemi të punuar kryesisht të drejza. Drejza që i kemi në serave që kemi dalë në shqitja për datës 9, jemi të vjelë, gjithë ditë qesim drejz. Ndërsa këto në sipërfaqet jashtë me presim që dalin dikun ka i 20-25 maj. Ndërsa, Valon Vehapi, i cili kultivon misër dhe grur, tha se tashme e ka përfunduar mbjelljen e misrit dhe tash është në fazën e spërkatjes e grurit. Vehapi deklaroi se problemin e kanë me çmimet. Me çmime na bujqit i kemi një problem shumë të madh, ku në këtë vit të dashme pagu një thes plet dikun 25 euro, ku kanë hypën edhe herbicidin stërpike, dikun kofë që e logaritëm, dikun 1.300 euro në hektar për në del, veç pare tona që ka po ishtim në si përfaqet të grunit. Nëse çmimi i grunit bjen, edhe ne kemi kultivu me këto çmimit në dhaja, atëherë çdo bujk në këtë vit falimentar. Imer Rusinovci, profesor universitar i bujqësis, tha se fermeret duhet të shfrytëzojnë çdo periudhë të volitshme kohore për t'i bërë para përgatitjet e nevojshme. Është mirë që të shfrytëzohet çdo periudhë e volitshme kohore, çfarë është sot, çfarë ishte dje. Fermerët bëjnë gjitha para përgatitjet e nevojshme, të cilat sigurisht që i kanë bërë dhe mbjelljet i përvjojnë të paktën deri në fund të këtij muaji. Të gjithë fermerët në këtë fazë janë në vlugun e mbjelljeve pranverore. Presidenti Amerikan Joe Biden kërkoi edhe 33 miliard dolar ndihma për Kievin. Nga Ukraina vi njoftime për luftime të ashpra dhe zbulime të reja të krimeve të trupave ruse. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ja ka paraqitur Kongresit Amerikan kërkesën për aprovimin e paketës më të madhe të ndihmave për Ukrainën deri me tani. Kjo kërkesë përfshin 20 miliard dolar në ndihmë ushtarake, 8.5 miliard në ndihmë ekonomike dhe rreth 3 miliard në ndihmë humanitare për civilët Ukrainës. Biden ka thënë se aprovimi sa më i shpejtë i fondeve është kritik dhe shtoi se e kupton që kërkesa e tij nuk është e lirë, por deklaroi se mos ndalimi i agresionit rus do të kushton shumë më shumë. Biden tha se deri me tani Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar Ukrainës nga 10 armë antitank për secilin tank rus që është në Ukrainë. Por edhe një herë ceku se Shtetet e Bashkuara nuk janë duke luftuar kundër Rusisë, por duke ndihmuar popullin Ukrainës ta mbron veten nga agresioni. Ndërkohë, nga Ukraina është njoftuar se sulmi i forcave ruse në Donbas është intensifikuar edhe më tej. Sipas raporteve, luftimet e ashpra janë duke ndodhur përgjatë pjesës më të madhe të linjës së kontaktit, vijës e cila ndon rajonet që kontrollohen prej separatistëve pro-rus apo forcave ruse dhe ato që janë në kontrollin e Ukrainës. Megjithatë, forcat ruse nuk duket të kenë arritur të marrin territore të reja. Njëkohësisht, autoritetet ukrainase dhe grupet e ndryshme ndërkombëtare kanë njoftuar për zbulime të reja të krimeve të kryera nga trupat ruse në territorin Ukrainas. Vetëm në rrethinat e Kievit janë zbuluar trupat e më shumë se 1150 civilve të ekzekutuar nga ana e ushtarëve rus. Përderisa njoftime për zbulime të ngjashme vijnë edhe nga pjesë tjera të vendit, të cilat ishin nën kontrollin e trupave ruse. Disa mediume kanë raportuar se deri me tani ukrainasit dhe hetuesit ndërkombëtar kanë identifikuar më shumë se 30.000 raste individuale të krimeve të dyshuara të luftës dhe kanë shtuar se druajnë që ky numër do të shumëfishohet deri në përfundim të ofanzivës. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve nga ora 23. Me informacionet më të reja vjen magazina Lajmet e Fundit. Bashkë miru pafshim.